Në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese ku diskutuan propozimet për ndryshime në kodin rrugor, kreu i grupit parlamentar socialist Auland Balla propozoi që në autostrada të shtohet shpejtësia nga 110 në 130 km/h. Unë mendoj që në Republikën e Shqipërisë ka ardhur moment që edhe për limitet e shpejtësisë në ato që quhen superstrada apo autostrada, edhe aty mund të jetë e mundshme një ndryshim për të shkuar deri në nivelin 130 km, të parafrojmë parashikimet tona të legislacionit me ato që ka standardit bashkimi Europian. Balla po ashtu propozoi që të ulet edhe shpejtësia nga 40 km/h në 30 km/h brenda qytetit. Brenda zonave të banuara, limiti i shpejtësisë 40 km/h është një limit shumë i lartë. Sot ka një qasje botërore globale që në brenda qyteteve kjo të jetë 30 km. Ne ndoshta jemi ndër vendet e pakta që e kemi 40 km. Kreu i grupit parlamentar socialist shtoi që ky propozim duhet të konkludohet në një draft përfundimtar që të ketë dakordësi nga të gjitha palët.